Most of the nation coming. There are almost 16 countries, another 13 institutions and others in the most affected areas, and you are going to do more today and coming days. Dëshiroj të falenderoj në mënyrë të veçantë ato shtete fqinje me Shqipërinë, të cilat nuk janë shtete anëtare të Bashkimit Evropian, për asistencën e tyre të menjëhershme. Në veçanti, dëshiroj të falenderoj të gjithë ju për këto arritje që janë bërë tashmë, edhe sa i përket parandalimit të rezultateve pranegative që sjellin përmbytjet, pasi ne ajo që kemi parë është që jemi shumë më mirë të përgatitur, pra Shqipëria është më mirë përgatitur se më parë. Kjo edhe në sajtin investimeve që janë bërë në lumin vjos, megjithatë duhet që të ketë investime më të mëdha sa i përket parandalimit pra të këtyre përmbytjeve. Dhe në fund fare dëshiroj t'ju falenderoj ju që jeni këtu përpara nesh për punën e shkëlqyer që keni bërë, sepse ju keni qenë atje gjatë gjithkohës me të gjithë ata njerëz që kanë pasur këto probleme dhe që kanë përjetuar fatkeqësitë, dhe duke qenë atje ju keni dhënë atyre shpresë. Megjithatë unë ju premtoj që në rast se do të ketë nevojë në të ardhmen, asistenca jon do të jetë më e mirë, më e shpejtë me organizuar. Faleminderit. Fatkeqësia natyrore mund të jetë e pamëshirshme, por edhe dhëmsuria njerëzore është gjithëpërfshirëse. Mbështetja dhe asistenca e ofruar në kohë nevoje është një tjetër demonstrim i solidaritetit fort të familjes europiane, por edhe i taksapaguesve europian. Momente të tilla vetëm sa forcojnë akoma dhe më shumë miqësinë midis popujve, duke i zgjeruar akoma më shumë edhe mundësit për ne si politikan, që kemi për detyrë gjithmonë zbulojmë një arsye më shumë dhe një mjet më efikas për forcimin e marrëdhënieve midis shteteve fqinje, qofshin ato apo jo. Ndihma juaj është e çmuar për popullsin nevojë, por edhe për ne si Ministri e Mbrojtjes, pasi sot që flasim, forcat tona të komandës mbështetëse vazhdojnë të jenë në krye të detyrës, duke u qëndruar pranë njerëzve më të rrezikuar si pasojë e rreshjeve të rënda që goditën vendin tonë.